Për të garantuar veprim të koordinuar me të gjithë partnerët tanë rajonalë dhe ndërkombëtarë. Fenomenet kriminale tashmë nuk njohin kufi. Krimi i organizuar, trafiku i narkotikëve, kontrabanda e migrantëve, trafiku i qenieve njerëzore, terrorizmi, krimi financiar dhe ai kibernetik janë sfida tashmë globale dhe vetëm së bashku ne mund t'u bëjmë ballë atyre. Prandaj besojmë se përgjigjja ndaj këtyre sfidave duhet të jetë gjithëpërfshirëse, e koordinuar dhe e qëndrueshme. Kjo kërkon më shumë sesa masa të zakonshme, kërkon vizion, kërkon leadership dhe mbi të gjitha besim reciprok. Ballkani Perëndimor ka mundësinë, por dhe përgjegjësinë të shndërrohet në një zonë sigurie kolektive, në një shembull konkret bashkëpunimi policor ndërkombëtar. Në këtë drejtim, Policia e Shtetit Shqiptar ka përforcuar marrëveshje dypalëshe dhe shumëpalëshe, përfshirë bashkëpunimin me Interpol, Europol, SELEC, si dhe përmes mekanizmave të përbashkët për kontroll kufitar dhe shkëmbim informacioni. Ne jemi të përqendruar në hetime proaktive kundër narkotikëve dhe kemi goditur objektiva me rrezikshmëri të lartë. Po ashtu, kemi rritur kapacitetin operativ dhe bashkëpunimin ndërinstitucional kundër kontrabandës së migrantëve, trafikut të qenieve njerëzore, armëve dhe pastrimit të parave. Veçanërisht kemi intensifikuar hetimet financiare me qëllim goditjen e burimeve ekonomike të grupeve kriminale dhe rikuperimin e pasurive të paligjshme. Kjo është një përparësi strategjike në vizionin tonë për një sistem drejtësie më efikas dhe më të drejtë. Policia e Shtetit Shqiptar është në një periudhë transformimi thelbësor, si nga strukturat e teknologjia, nga profesionalizmi i burimeve njerëzore, te forcimi i marrëdhënieve me komunitetin dhe padyshim me partnerët tanë ndërkombëtarë. Shqipëria mbetet një vend që beson në partneritetin dhe integrimin europian si rruga e vetme drejt sigurisë afatgjatë dhe zhvillimit të qëndrueshëm. Në kuadër të presidencës shqiptare të SEPCA-s, për këtë periudhë të vitit 2025, më lejoni të shpreh disa nga momentet më të rëndësishme të angazhimit tonë të përbashkët. Zhvilluar trajnime në lidhje me hetimet financiare dhe luftën kundër trafikut të qenieve njerëzore dhe kontrabandës migrantëve. Zhvilluar takime për luftën kundër krimit kibernetik, kriptovalutat, rrjetet sociale dhe platformat digjitale kriminale. Takime në lidhje me promovimin e rolit të grave në polici, leadershipi dhe barazia gjinore në këto struktura. Gjithashtu, takime në lidhje me prezantimin e raportit të vlerësimit të kërcënimeve rajonale të SEPCA-s. Këto nuk janë thjesht aktivitete, por janë hapa konkret drejt ndërtimit të një platforme më të fortë bashkëpunimi dhe një kulturë të përbashkët sigurie. Të nderuar miq dhe kolegë, asnjë nga këto arritje nuk do të ishte e mundur pa bashkëpunimin, besimin dhe përkushtimin e gjithsecilit në këtë tryezë bashkëpunimi. Në një botë pa kufi për krimin, detyra jonë është të ndërtojmë ura akoma më të forta dhe efikase komunikimi, bashkëpunimi dhe besimi me njëri tjetrin. Policia e Shtetit Shqiptar do vazhdojë të investojë në njerëzit e saj, në teknologji moderne dhe në marrëdhënie të qëndrueshme me komunitetin dhe partnerët. Ne do të jemi dhe mbetemi një partner i besueshëm në këtë luftë, si kundër narkotikëve, terrorizmit, krimit të organizuar, korrupsionit, po dhe gjithë fenomeneve kriminale që cënojnë rajonin tonë. Të gjithë jemi sot këtu për të rikonfirmuar një të vërtetë të qartë: bashkëpunimi ndërkombëtar nuk është një opsion, por tashmë një domosdoshmëri, është një mision i përbashkët. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkëpunimin dhe angazhimin tuaj të vazhdueshëm. Uroj që kjo asamble të jetë frymëzuese, praktike dhe të hapë rrugë të reja bashkëpunimi për të ardhmen midis nesh. Faleminderit.